Në KZZ numër 53 të njësisë bashkiake numër 9 vazhdon numërimi i fletëve të votimit për kandidatët për kryetar bashkie dhe njëkohësisht për këshillat bashkiak. Numërimi u ndërpre rreth orës 4 të mëngjesit për të rinisur gjatë mesditës. Deri tani janë numëruar 33 qendra votimi nga 41 gjithsej që ka kjo njësi dhe në avantazh është kandidati i Aleancës për Qytetarin Lulzim Basha me 9651 vota, ndërsa kryetari aktual i bashkisë Edi Rama ka 9270 vota. Në këtë KZZ, kandidati Basha ka 381 vota më shumë se kundërshtari i tij politik Rama. Deri në orën 15 të ditës së njëjtë u numëruan vetëm 3 kutime vota për kandidatët për kryetar bashkie, ndërkohë që mbeten edhe 8 të tjera për të numëruar. Procesi i numërimit të votave ka qenë ngadalt për shkak të lodhjes së numëruesve si dhe zgjatjes së orareve të pushimit, por në disa raste ka patur edhe mosmarrveshje midis numëruesve të grupeve të ndryshme.